Qeveria nxënësve në shkollën e mesme 28 nëntori në Shkodër përmes një panajiri prezantoi klubet në fusha të ndryshme të shkencës, mjedisit, artit dhe sportit. Kjo iniciativë nxënësve të 28 nëntorit synon rritjen e bashkëpunimit mes të rinjve dhe zhvillimin e mëtejshëm të tyre. Sot gjendemi në panajirin e klubeve, një ide ardhur nga qeveria nxënësve të gjimnazit tonë në kujdesin e profesoresh Alketa Arës. Kjo aktivitet është vetëm fillimi i aktiviteteve të shumta që do bëjnë klubet tona. I kemi ndarë këto klube në 4 departamente për arsye administrimi. Kemi departamentin e shkencave sociale, shkencave egzakte, sporteve dhe artit dhe kulturës. Qëllimi jonë është të shpërndajmë informacion që të bashkëpunojmë dhe të kemi një gjithë përfshirje sa më të madhe në këtë shkollë me shumë talente. Shkolla 28 nëntori ka në përbërje disa departamente të ndryshme në shkencat egzakte, shkencat sociale, artin, kulturën dhe sportet olimpike, të ndara në klube të ndryshme. Unë jam pjesë e klubit të mjedisit dhe shëndetit dhe sot do të sjellim një grup i cili është shumë aktiv, bazohet në punë konkrete, vullnetare, duke gjelbrua dhe një pjesë të kandit të futbollit, pra të pranë në shkollës dhe besoj se do të jetë diçka shumë efektive edhe për komunitetin tonë. I ftojmë gjithë nxënësit të jenë pjesë e klubit librit, pasi është një klub i cili besoj se cilit për nesh do na shërbej jo vetëm për të tanishëm për edhe të ardhmen. Tu gjeni edhe tani llojet e sportave që bëhen në shkollën tonë, edhe jena gjithmonë në promovimin e të tana sporteve, edhe morëm gjithmonë edhe vajza edhe djem si në ping pong, si në basketbol, si në volleyball dhe tana sportit. Mesazhi jonë është gjithmonë më marrë me sport. Pikturës, kena klubin e dizajnit, kena klubin e artizanalit, pra kena disa klube të ndryshme. Atëherë, në min këtë klub kena përshprejt talentet tona, se cilin nga nxënësit ka përshprejt talentet e veta, që ka për fushën e arteve. Mesazhi që ne dora me përqu është që mas me pas frik me shpalos talentin tënë, por ama në qose dhe jepet mundësia me shpalos, pse mund është me arrit manjat. 28 nëntori njihet për olimpiadet e shumta që ka kalu nër vite dhe ka fitu nër vite, dhe ne juftojmë që të klubi shkencave të bëni pjesë dhe të përfaqësojmë 28-ën gjatë viteve të më vonshme. Gjatë këtij panajiri, drejtuesi dhe antarët e klubeve të ndryshme në shkollën 28 nëntori i bën thirrje nxënësve të viteve të para që të përfshihen në fushat ku ata kanë dëshirë për të bërë pjesë e projekteve të ndryshme zhvillimore.